Ja disa nga ndërhyrjet estetike që kanë bërë vajzat e shtëpis VIP. Vajzat e këti reality show kanë qenë në qendër të vëmendjes për gjatë muajve të fundit për shkak të shikueshmërisë që ky format ka marrë. Disa prej tyre janë komentuar gjerësisht në lidhje me pamjen e tyre të jashme nëse kanë bërë apo jo ndërhyrje kirurgjikale. Ndërto mjaft e komentuar ka qenë Kiara veçanërisht pas rikthimit brenda shtëpis VIP. Mjeku Panajot Papa ka zbuluar ndërhyrjet e të gjitha vajzave të shtëpis VIP, për Kiarën ai u shpreh se ka bërë trajtime në cepin e syrit, kjo sipas tij mund të vi si pasojë botoksit e cila ka bërë që të tërhiqet edhe pjesa e vetullës, ka bërë trajtime, është hapur cepi i syrit, kemi një rritje të distancës, mund të ketë bërë një trajtim botoksi sepse është tërhequr shumë pjesa e vetullës e theksuar edhe një tatuazh në pjesën e vetullës, po të shikojmë jep efektin jo harmonik sepse janë afruar shumë cepat në brendësi të vetullave dhe tregon atë efektin e keq kur ngrihet shumë cepi vetullës. Mund të ketë pasur një trajtim me acid hialuronik, duket që mund të ketë pasur një trajtim në pjesën e buzëve dhe kemi një zvogëlim në pjesën e hundës, duke ndryshuar në vazhdim edhe pjesën e mollzave, ndodh gradualisht, ka deklaruar mjeku. Për efin, mjeku theksoi se ka bërë ndërhyrje në pjesën e hundës, duket që ka bërë hundën, po të shikoj majën e hundës tek fotografia, në momentin që qesh, muskujt ulin majën e hundës, tek mollzat nuk besoj se ka ndërhyrë, mund të jetë bërë pak trajtim tek pjesa e buzve, mund të ketë bërë me format hidratimi. 98% e acidit hialuronik është ujë, që të arrish masat të caktuara duhet të bërë sasi, aty është suksesi mjekut dhe pacientit, ka thënë ai. Nga ana tjetër, Casey duket se është e vetë mja vajzë që nuk ka bërë asnjë ndërhyrje në fytyrë duke pasur tiparet në harmoni me njëra tjetrën. Nuk besoj se ka bërë trajtime. Mund të shikojmë tek pjesa e buzës, ka të theksuar atë linjën me kalimin e viteve. Fillon dhe theksohet. Po të shikojmë mollzat, ka një harmoni në fytyrën e saj, shprehur mjeku. Nita është ndër ato personazhe që ka ndryshuar shumë pak. Sipas mjekut, mund të ketë bërë ndërhyrje në pjesën e vetullës ose botox. Nuk ka ndryshuar, nuk kemi modifikim të theksuar. Pjesa e vetullës është pak cepi më i ngritur. Në rastin që gjithmonë kur bëhet botoksi gabim, ngrihet cepi i vetullës. Buzën nuk e ka ndryshuar, as tek hunda nuk ka bërë ndryshim. Insistoi tek pjesa e syrit, por duket harmonike, ka thënë ai. E komentuar si një nga vajzat më të bukura të këtij edicioni është edhe Jori. Për mjekun Panajot Papa, ajo mund të ketë bërë ndërhyrje të lehta në pjesën e hundës dhe buzëve. Ka një hark pjesa e hundës, buzët potencialisht mund të kenë pak acid hialuronik. Nëse është prekur hunda, zvoglohet distanca me buzët, duket sikur janë të fryra. Në bazë të fotografisë që shoh, insistoi se hunda dhe buza mund të jenë bërë ose janë bërë mirë, ose falenderoj mamin dhe babin që e kanë bërë ashtu. Ndërsa Dea është ndër ato personazhe që ka bërë vazhdimisht trajtime të fytyrës në të gjitha tiparet. Ka pasur trajtim, ka vazhduar të bëjë edhe trajtime të tjera. Mund të themi ballin, hundët, buzët, mollzat. Ka bërë një trajtim në pjesën e buzës. Mollzat mund t'i ketë hidratuar, ka thënë mjeku.